Ne në auditore kemi presion të vazhdueshëm nga studentët për të marrë pjesë, për të angazhuar, për të mbështetur ato kauzat të cilat i gjykojmë të drejta, sigurisht këtë gjë ku më tepër se në këtë çadër, në këtë tempull, në këtë hapësirë lirie, në këtë agor të re, siç e kemi quajtur, mund ta bësh me efikasitet. Studentët vazhdimisht, meqense nisa me studentët, më thonë që duan ta mbështesin, duan të gjejnë forma për ta mbështetur këtë protest që u flet atyre jo nga pozita politike, u flet nga pozita shoqërore, sociale, sepse ata kanë ndjeshmëri të larta kur vjen puna për civilen dhe për të drejtat e tyre dhe për liritë e tyre. Ata janë të angazhuar mes jush, por edhe përreth jush. Padyshim format janë nga më të larmishme, sepse kauza e cila ju ka sjell juve këtu dhe na ka sjell gjithëve neve këtu, është e një rëndësie të madhe, kryesisht morale, para se të jetë partiake. Ky është një auditor shumë i veçantë, është një auditor që unë mendoj që s'duhet këtë kompleksin për t'ju bashkuar askush, asnjë zë publik, partiak ose jo, dakord me linjën partiake ose jo.